Përshëndetje Meq, jeri me kuzhinën e djalit edhe sot doj me pregadit do të ushia që janë të thjesht, po janë shumë të shishëm. Edhe këtu kam ne i quajnë specat e koq apo specat e ajvarit që i bojmë. Unë i kam pjek, do me thonë për gjysore i kam zbut. Kështu. Edhe e ta shëshoj procedurën që ka marrë në vim, dhe më thonë janë të zbutur, duhet mu zbut këta, gjithë shysh. Edhe ta shkina me i qeru, apo mjau hek levoren. Edhe kena me ja hek, edhe tani kena me i pastru prej farav. Ta kësi loj vazhdojmë. Heken komplet se ta shën zbutë. Vazhdojmë kështu. Edhe tash këtu i kem qëru edhe ja u kem hek farat. Kësi, ja kështu. Komplet jenë të pastruar. Edhe tash ne vazhdojmë. Unë pipres këtu. Kështu. Kësi loj. Ja, tash e jo të regoj që duken edhe ma bukur. Unë e praktikoj këto me prej ma mirë, mu më pëlqen shumë se drasa. Ja, kësi loj. Kështu, edhe i hedhim ne. Një njën. Kjo është e pastru me dikuj pipengon, po unë e kam ma praktike me i prej këtu gjera, për atë arsye kam bo edhe kështu. Kjo është ekstra për këta. Edhe është shumë ma praktike. Ta është kështë si loj, kena me i prej, dhe sa të kem speca. Bojnë shumë shumë mirë, provane. Jam pa konservancë, pa kur gjo heqë. Ja, kështu. Edhe njën nga njën i bëjmë kështu edhe ndiri sa të kemi speca. Edhe tash i kemi gri komplet. Edhe vazhdojmë. Kena mja hedhë një lukë krep. Kështu. Mundën edhe të im edhe të trash, që është problem. Kështu. Se mu shka plotë. Këtu kemë hudra, unë dy hudra komplet më dhaja e këmë gri. Nuk janë edhe shumë të më dhaja, po hudra e bënë shumë atë mirë. Edhe në magdanoz të freskt. Këtu kam vaj u liri do më thonë, ose mundur edhe vaj normal, nuk është problem. Edhe me pak se gjysa ufëll, 9%. Mundën edhe ufëll molle, nuk është problem. Edhe tash kena me i përzi, nga dalë. Që të përzien nga të gjitha anët. Po, është një turshi, unë e quaj turshi kështu, së për i shumë shumë i freskët. Edhe kur ta hapesh është si kështu tash qysh po duket. Edhe këtu për një javë janë të gatshëm. Vetëm duhet t'i leni në një vend të errët, gjithmonë. Mund ta kërkoj për krip, është ta manko. Ja, kështu. Edhe tash ne vazhdojmë i mbushim tegullat. Kam edhe do receta me këtë lloj të specit që i bëj shumë shumë të shishëm. I bëj që 3-4 vite gjithmonë rresht, edhe ata do t'jau tregoj.
tërë pak ma të thira, vetëm që na morin ku pak dirisa të pikën specat në fur. Ja, kështu. Edhe tjetërën vazhdojnë, kështu. Edhe tash i kam fut në tegula. Sa bukur po duken. Edhe për një javë janë të gatshëm edhe janë shumë të shishëm. Mundeni me i përdor vetëm me buk. Janë shumë të mirë edhe me vez, mundeni me i fërgu. Si loja i varja, kështu. Kjo ishte receta ime për ju sot. Mos harroni me bo subscribe kuzhinën e djalit për lloj-lloj receta të reja. Faleminderit shumë, kalofshi sa më mirë.